Por, kundështarët e kësa ideje thonë që kanë kaluar disa nga ligjet më të rëndësishme, pa debat, bugjeti, ushtyky i ligji i basteve, por do vi sërish në parlament, ju rrezik përsëri nuk do t'jeni. A e ndihmoni më shumë edhe elektoratin tuaj duke qenë një zë vokal në parlament dhe duke kundërshtuar, sesa duke kundërshtuar me një agresivitet të tillë? Aq më tepër që pala përballë, po i përjashton, por jeni 29 deputet përjashtuar deri tani. Po s'ka ndodhur kur, përjashtohen deputetet në thonjza, tufa, dhe çohen drejt gjotinës politike, praktikisht ky është pezullim mandati, 40 ditë, 20 ditë, 30 ditë, u bë një rregullore e cila është një instrument, është një kopaçë në duart e Partisë Socialiste për të goditur Partinë Demokratike, nuk është as e ndershme, as etike, as ligjore. Pra është një thyrje masive rregullash të lirisë. Ata kanë rregullore ndor, kështu e thotë rregullore, kështu do ta bëjnë. Thon. Ora rregullore ka patur edhe Enver Hoxha, po ne i hollëm. Çështja është që rregulloria është diçka që duhet bëhet me konsensus, që palët të bashkëtojnë brenda hapësirës demokratike që krijon parlamenti. Dhe kjo